Falënderoj të leshikues, jemi në pjesën e dytë të Bullet Point për sonte me profesor Adrian Civicin, profesor doktor Adrian Civicin. Kemi pikën e tretë profesor Civici dhe pikërisht raportin e Bankës Botërore për Ballkanin Perëndimor të botuar dje, shumë i freskët, pra me gjetjet e tij dhe do të doja në këtë pikë të tretë t'ju pyesja. Pse Banka Botërore vlerëson rritjen tonë ekonomike? Banka Botërore ka qenë situatë shumë optimiste edhe për rritjen ekonomike në tërësi në të gjitha vendet tona të Ballkanit Perëndimor, por sidomos ka vlerësuar rritjen ekonomike të Shqipërisë. Në gjykimin tuaj pse? Mendoj që janë dy faktorë themelor, pastaj mund të trajtojmë edhe elementet që kanë çuar në këtë konkluzion, pasi sipas analizës së Bankës Botërore. Në një element më të përgjithshëm, më të zgjatur në kohë, Shqipëria hyri në grupin e atyre vendeve që e rimorën veten shpejt mas efekteve të pandemisë COVID-19. Dhe ringritja ekonomike, fillimisht stabilizimi dhe pastaj fillimi i rritjes ekonomike i dha shenjat e para që në vitin 2021, 2022 dhe 2023, pra ekonomia e superoi e absorboi goditjen që mori në 2019-ën edhe si pasojë e tërmetit të 26 nëntorit, po edhe pastaj gjithë vitin goditje dyfisht 2020 dhe gjysmën e 2021-shit që ishte pandemia e COVID-19. Efekti i pandemisë dhe mendoj që së pari ky efekt edhe me natyrë strukturore të një ekonomie që e mori veten, natyrisht që jep garanci që niveli 3% do jetë niveli i realizueshëm. Natyrisht të mund bëjmë një parantezë të vogël, 3% që është i mirë, po jo shumë entuziast, sepse nuk është për nevojat që ka Shqipëria, tregon që ka një rritje ekonomike pozitive, por që ne të ecim në ato ritme që duam, duhet jetë natyrisht më lartë. Megjithatë, edhe 3% që në kushtet e çfarë ndodhi me luftën në Ukrainë, me gjithë problemet, me sidomos me tregjet e energjisë, naftës, gazit, konflikti që turbulloi si thosh tregtin botërore, goditja e inflacionit që shkaktoi jo pak pasoja edhe në Shqipëri, por sidomos në shumë vende të botës, ishte faktor. Faktori dytë nga analiza e Bankës Botërore, Banka Botërore jep tre elementë që kanë ndikuar në rritjen ekonomike dhe do vazhdojnë që të ndikojnë. Në plan të parë është turizmi, në vend dytë është ndërtimi dhe në vend tretë është konsumi. Të tretë qëndrueshëm, si të tretë qëndrueshme. Dhe normalisht, duke parë ecurinë e tyre të viteve të fundit, po dhe perspektivën qoftë afatshkurtër 2 apo 3 vjeçare për vitet në vazhdim, edhe po ti marrim me radhë, turizmi sapo vjen dhe po rritet, natyrisht tashmë duket normale shifra 10 milion turist, me gjithë problematikën që ka, që do e diskutojmë pak më mbrapa sa ditë qëndrimi, çfarë lloj turisti, çfarë lloj konsumi, po gjithsesi 10 milion turist është një shifër e paimagjinueshme disa vite më parë dhe tashmë nëse ne kur bënim strukturën e ndikimit të degëve ndryshme në prodhimin e brendshëm bruto e për para 3 vjetësh e konsiderojmë me krenarit madhe që kontributi turizmit ishte rreth 1.5 1.6 miliardë euro. Tashmë me herë është rritur. Tashmë 2.5, 2.8, ndoshta edhe 3 miliardë euro mund duket normale. Pra është një sektor që gjithnjë më shumë në strukturën e rritjes ekonomike, po ka peshë të madhe. Së dyti ndërtimi është ndoshta fenomen shumë shqiptar për mënyrën se si po zgjerohet dhe si vazhdon të zgjerohet, duke nuk e gjen dot kollaj që në Maqedoninë e Veriut që mbanin. Duke ju shmangur shpeshherë dhe frikës dhe rrezikut për të pasur një fluck siç ka ndodhur në shumë vende të tjera, vazhdon të jetë një sektor që thith investime, financime shumë të mëdha, që angazhon një numër të madh fuqie punëtore, natyrisht edhe materiale, duke u bërë dhe pjesë e rëndësishme e gjithë tregut të shitblerjeve në Shqipëri, pavarësisht luhatjeve. Dhe së treti dhe rritja e konsumit, që natyrisht nuk është vetëm rritja e konsumit të brendshëm, sepse konsumi i brendshëm mund të ketë pas dhe probleme, sepse shumë familje dhe shumë kategori sociale edhe raporti i fundit të Bankës Botërore. Bankës Botërore për varfërinë në vend. Ishin në nivel varfërie, do të ta sqarojmë. Po, do të shikojmë edhe këto. Por 10 milion turist, natyrisht rritja e konsumit është e konsiderueshme sepse përveç fjetjes dhe ushqimit. Do vinë edhe do konsumojnë. Ato do bëjnë. Dhe përderisa këto tre faktorë vazhdojnë të jenë
do pritet që të jenë prezent dhe në një farë mënyrë janë të pandikushëm maksimalisht ose shumë të ndikushëm edhe po të ndodhin në krizë rajonale ose në një krizë më e madhe, besoj që to janë kopfort, do t'i kemi këtu. E kam bërë Bankën Botërore që të jetë optimiste po. Për Shqipërinë me një rritje 3% po me tendencë për të rritur. Po. 3.4 siç e ka parashikuar. Ky vlerësim përputhet edhe me vlerësimin e Standard & Poor's apo Moody's konjunkturë të vetëm dha, të cilët ka u bë 2 apo 3 raste që vazhdojnë ta ngrenë në rating stabilitetin financiar dhe ekonominë shqiptare. Nota e tyre, si thua, kanë rritur. Nota e tyre çka përkthehet pastaj me garancime të mëdha për të thithë më shumë investime tuaja, për të qenë më të efektshme investimet e brendshme dhe me radhë. Mendoj që kjo është ajo panorama e përgjithshme që edhe Banka Botërore evidenton në analizën. Ka qenë kaq pozitive në vlerësimin e saj. Ndërkohë, Banka Botërore ka vendosur edhe disa, si thua, pika shqetësimi që gjykoj që ndrojnë, megjithatë ti diskutojmë së bashku, profesor. Rënja e popullsisë, sfida e fuqisë punëtore, pra ka ngritur me të fortë edhe përfaqësuesi i Bankës Botërore i përhershëm në zyrën këtu në Tiranë, si dhe reforma strukturore. Në fakt, sa herë që Banka Botërore flet për reforma strukturore, më kujtojnë juve sepse situash, do bëhen ndoshta më shumë se 2 dekada që e vini pikërisht theksin, jeni ndër të paktët dhe kjo ju bën nder në këto reforma, shumë të rëndësishme për vendin. Prandaj doja t'ju pyesja, pse Banka Botërore e bën një këmban alarmi largimin e qytetarëve dhe si thua me fjalë të tjera thotë edhe stop, qeveria të bëj kujdes, të mbaj qytetarët e saj, sidomos ata specialistët, madje të shikoj që specialistët që nga emigracioni kanë fituar shumë njohuri në vendet ku kanë emigruar, të mund t'i thithi mbrapsh. Po e marrim raportin e Bankës Botërore në këtë drejtim vetëm nga ana ekonomike. Lutem. Dhe financiare, sepse emigracioni është plagë më e madhe se kaq. Është sociale, keni shumë të drejtë. Shumë, po, neve tek pjesa ekonomike dhe financiare. Po marrim pjesën ekonomike. Natyrisht çdo individ që është i punësuar është kontribus në rritjen ekonomike dhe në rritjen e mirëqenies. Të vetën në radhë parë sepse paguhet edhe me një pak, po dhe për ekonominë e vendit. Dhe natyrisht nëse kjo fuqi e re punëtore ose burime njerëzore të angazhuara në aktivitetin ekonomik, në shërbime apo në gjithë sektorët e tjerë, sa vjen dhe zvoglohet, natyrisht mundësia e kontributit shtesë që jepet, sa vjen dhe zvoglohet. Dhe po ta shikosh me kujdes, Banka Botërore bën një nuancim shumë real të asaj që po ndodh. Po të shikosh sot strukturën e punësimit e vendeve të punës në ekonominë shqiptare, e natyrisht që dominojnë akoma punët, po themit, kategorisë ulët dhe të mesme. Me vlerë të pakët të shtuar. Me vlerë të pakët të shtuar, me lidhje minimale me teknologjinë moderne, me biznesin e madhë dhe me shumë gjëra tjera. Dhe nëse... Këte thekson banka në raport. Nga pikpamja e numrit fizik, numrit i të punësuarve ose potencialisht për të punësuar vjen dhe zvoglohet, edhe ekonomia do të kurret, sepse është kjo lloj e strukture punësimi që ti ke. Do ndjekës i tu të kurjen e fort të fuqisë punëtore. Shumë biznese, për shumë, po të bisedosh. Si logik. Sot, thonë që unë i kam frenuar në i farë mënyrë investimet e reja dhe zgjerimin e prodhimit, jo se s'kam treg, jo se s'kam para për të investuar, po s'kam punëtor për të garantuar këtë zgjerim që unë kam. Është refren nga ti përditëshëm i shumë. Dhe në dhe kjo është refren dhe... Që duan të zgjerojnë punë. Nga ana tjetër, emigracioni ka dhe një plagë shumë të madhe tjetër. Një pjesë e madhe e atyre që largohen janë të kualifikuar, janë me diplomë universitare, janë me diplomë kolegjeve profesionale, apo të kualifikuar me lëdhe kurse ndryshme. Dhe Shqipëria renditet në ato vende që mund të kemi humbur në këto vite, po them disa 10 milion muaj kualifikimi apo studimi të bërë nga këta njerëz. Kjo nasete praktikisht i largojnë vendin. Që përveç se është një investim që ti nuk e merë mbrapt, është dhe një grob shumë e madhe për gjithë ekonominë tënde. Dhe sugjeron me forcë që të bëhet çështë e mundur që të frenohet ky largim, të kjetë shumë kujdes me burimet njerëzore, të krijohen mundësitë që është një pjesë e shqiptarëve që tashmë janë emigracion, të bëhen politika specifike dhe këtu duhet
I lutem. Përfitoj në rast që them që edhe vendet zhvilluara si Polonia, si Portugalia, Spanja, apo dhe vendet tjera që kanë qenë vende me emigracion të lartë, kanë bërë politika shumë specifike për të rikthyer specialistët që janë me plane biznesi të vënë në dispozicion, me kredi, linja krediti për të marrë, për të përdorë për investime, me stimulime për të punësuar në sektorin publik, në administrat, me lloj-lloj letësirash për bizneset për të marrë, me politika përgjithshme punësimi, po edhe për politika urbanizimi. Edhe pse janë shumë më të zhvilluar se ne. Edhe shumë gjëra të tjera. Dhe ne kemi pasur këtë efekt. Për shembull, në zonat rurale vazhdimisht ka pasur një kategori, domos nga emigracioni në Greqi, që kur janë kthyer me një know-how shumë pozitive, kanë ardhur me një makineri bujqësore më shumë, me një formim shumë më të mirë për serat, për pemishtet. Kanë hapur bizneset e tyre. Por i kanë hapur tani me një mendje më të hapur dhe më të kualifikuar se ç'ishin kur ikën. Kanë marrë kredi dhe shumë gjëra të tjera. Nëse kjo gjë do bëhet politik zyrtare nëpër masa të gjëra, mund të shumë fiqohet në numrin e tyre. Mund të shumë fiqohet efekti natyrisht që është pozitiv. Këtë po kërkon banka botërore. Pse banka insiston që të bëjnë reforma strukturore, sepse përgjithsisht reforma ndaje në dy lloje. Në reforma konjunkturore, që janë kryesisht reforma afatshkurtër një vjeçare, që vetëm e përmirësojnë ose e modifikojnë atë sektor ose atë politikë ose realitet, dhe reforma strukturore nga vetë fjale e ndryshojnë në strukturë mënyrën si funksionon. Dhe për të marrë një shembull dhe për të vazhduar dhe me sugjerimin që ta kenë edhe të qartë edhe me sugjerimin e bankës botërore, për shembull, një reformë e rëndësishme strukturore që ne duhet bëjmë, ka të bëjë me produktivitetin. Rritjen e produktivitetit, ku fatkeqësisht Shqipëria është akoma jo vetëm që është larg mesatarës bashkimit evropian, por dhe akoma është mbrapa disa edhe vendeve të rajonit. Vendeve të rajonit. Atëherë, për të rritë produktivitetin, një nga faktorët është që struktura e vendeve të punës, teknologjia që përdoret, mënyra se cilët degë do zhvillohen, të jenë ato degë që kanë produktivitet lartë. Ato degë që përdoren teknologjitë e reja, që janë gjithnjë më digitalizuara, që janë pjesë e këtij zhvillimi bashkëkohor që ne kemi sot. Sepse kjo lidhet me një faktor tjetër. Qoftë deri tani një pjesë e madhe e fuqisë punëtore kishte si thuash një angazhim në punë të një niveli tjetër, këto lloj punësh dhe ky lloj zhvillimi ekonomik dhe industrial i vendit kërkon më pak fuqi punëtore, po shumë më të kualifikuar. Pra, ai modeli që ne kemi diskutuar shpesh edhe në studio i industrisë me fason apo kopimi modelit vendeve që kanë popullsi masive. Nuk mund të ecim më. Nuk ne tani duhet i rikthehemi modelit zhvillimit ekonomik të atyre vendeve që kanë burime të kufizuara kapitalit njerëzor, por shumë kualifikuara për të zhvilluar në këto drejtime. Dhe e reflektuar kjo në politika konkrete, investime, stimulime fiskale dhe shumë gjëra të tjera, hyn ke reforma strukturore. To janë reforma strukturore që na duhen strukturën ekonomisë. Dhe po ta shikosh, ta lexosh me kujdes, Banka Botërore i thotë të dyja, edhe frenoni këtë, edhe shikoni që në zhvillimin e ardhshëm vendet të reja punë të japin me vlerë të shtuar të madhe. Ju nuk kopjoni dot meritë produktivitetit, provueshmëria. Modelet e zhvillimit të vendeve që kanë popullsi masive ose të shumë dhe krah punë të lirë. Nuk e keni këtë luks, thuaç, nuk e keni këtë mundësinë. Kështu në këtë sens flitet edhe për politika strukturore që pastaj janë reforma strukturore janë shumë, nuk janë pak. Nëse bini dakord, i dashur profesor, po e mbyllim këtu pjesën e raportit të Bankës Botërore edhe me mesazhet shumë të rëndësishme që that për reformat strukturore, për vërtet këmbanën e fortë alarmit që ti mbajmë njerëzit tanë dhe madje të thithin, sidomos ata emigrantë që janë të kualifikuar jashtë vendit tonë, përmendët edhe disa tregus interesant dhe për turizmin dhe po vim pikërisht ke pika e katërt e diskutimit tonë sonte, draft strategjia e turizmit 2025-2030. Para dy ditësh është hedhur për diskutim publik. Në gjykimin tuaj, ishte momenti i dur? Po, patjetër që është momenti i dur, sepse për dy arsye. Së pari, neve kemi qenë vitin 1991-92 që kërkojmë prioritetet strategjike të zhvillimit të vendit. Dhe pothuaj se të gjithë qeveritë që kanë ardhur, që nga 92-shi deri tani, gjithmonë kanë thënë që prioritetet e Shqipërisë janë bujësia dhe turizmi.
Po ndërkohë, politikat e ndjekura, sidomos gjithë strategjitë buxhetore të investimeve, ato fiskale dhe tjera tjera, nuk i kanë respektuar. Po thuajse nuk i kanë respektuar këto dy degë, këto dy sektor, si përparësi kryesore. Dhe kjo lloj strategjie tani rivjen, por rivjen për herë të katërt ose të pestë si strategji e zhvillimit turizmit. Tret fundit pak janë në 10 vitet e fundit që janë hartuar. Dhe normalisht një strategji nuk mund të hartohet çdo 3-4 vjet. Sepse siç thuhet edhe në dokumentet apo librat që shkruajnë për strategjitë, thonë gjithmonë që e keqja e çdo strategjie janë mandatet e kufizuara të qeverive. Çka do thotë që një strategji ka një vizion për te një mandati qeveritar. Një mandati qeveritar, sepse zgjidh ca probleme më të qëndrueshme dhe më afatgjata. Shumë drejtë. Dhe mendoj që neve e kemi pasur gjithmonë këtë defekt që kur flisnim për strategji, më tepër ishin plane 1, 2 apo 3 vjeçare masash, apo ishin objektivat natyrës politik dhe politiko-elektorale brenda një mandati apo për të fituar një mandat tjetër, sesa kuptimi klasik dhe standard apo dhe modern i mënyrës se si është një strategji. Në këtë pikpamje besoj që kjo strategji ka element një këndvështrimi më afatgjatë. Natyrisht 5 vjet është pak, unë do ta mendoja një strategji 10 ose 10 vjeçare, shumë drejt. Vjeçare, sepse ka mendohet edhe për Shqipërinë turistike të 2040-s. Shumë shumë drejt. Ka investime të rëndësishme, ka këndvështrim. Kështu po e bëjnë dhe vendet e fqinje me ne. Patjetër. Mendojnë për turizmin e 2040-s në Greqi dhe në Kroaci. Afati një strategjie nuk mund të jetë më i vogël se 5-6 vjeçar ose edhe 7 vjeçar. Këtë jetë serios, këtë jetë vërtet i zbatuar. Kjo strategji, pastaj dokument pune për masat kryesore që mund të merren. Kjo si do duash me 2-3 vjeçar. Megjithatë, në momentin që vjen, kjo strategji vjen nga ky bum shumë i madh turizmi që shpresojmë mos jetë bum afatskurt. Ka një bazë të fortë. Por të ketë një bazë të fortë. Në qoftë se mund të kem një rezervë, është fakti që ose të paktën nuk reflektohet në strategji, nëse janë bërë studime dhe analizat e dura, çfarë profili po merë turizmi shqiptar? Ndo është 2 vjetë janë pak që ne të bëjmë një analizë, por çfarë lloj turizmi po zhvillon Shqipëria? Ka, si që ka disa lloj turizmi, është jo turizmi detar, jo turizmi gjelbër, jo turizmi shëndetësor, jo turizmi historik, kulturor, me radhë, ja, aventurës, me radhë. Ashtu ka dhe një strukturë më të rëndë dhe më të madhe të gjithë infrastrukturës turistike të vendit se si duhet ndërtuar. Fjala bie, turizmi vetë nuk mund të jetë i shkëputur nga disa elementë tjerë. Qofse ne themi turizëm masiv, dhe fakt turizëm masiv po zhvillohet më shumë. Kjo është vërtet. Pavarësisht se në strategji përmendet qartë disa elemente, një objektivi kryesor është turizmi elitar dhe më radh. Por rite kjo tjetra, mund të kesh turizëm masiv pa transport masiv? Kurse si jo. Ne të gjithë dimë pa patur linjën e kurudhore. Në qoftë se vinë 10 milion turist, po ta zëm 5 milion janë turist mirëfillt që do lëvizën. Kjo është shumë e drejtë. Me çfarë do lëvizën? Të gjithë dimë sa herë shkojmë në një vend, në çdo moment ke një autobus, një linjë me tramvaj publik, autobus publik. Në Shqipëri problemi i transportit është i vështirë, edhe për rrugët dhe për trenin dhe për gjithë elementet tjerë. Po kështu problemi tjetër është përballimi që ne duhet i bëjmë atij konsumit të madh që e përmendëm në fillim. A kemi ne të përgatitur edhe bujqësinë, edhe agroindustrinë, agropropunimin. Për këtë ofertë në rritje shumë të fortë. Për gjithë sektorin e shërbimit turistik. Për këtë ofertë, sepse kjo na çon edhe në efekte të tjera, për shembull, në periudhën turistike intensive, ne na rritet importi i produkteve ushqimore dhe i shumë elementëve të tjerë se nuk ja dalim dot. Ndërkohë që ajo që kërkohet dhe efektet pozitive të zhvillimit turizmit është ajo ndarja me disa zona, nëse turizmi është kryesisht bregdetar, zona e parë, pastaj mbrapa është zona bujqësore, zona përpunuese dhe zona me radhë. Ne akoma s'kemi këtë integrim territorial dhe sektorial midis sektorëve prodhues dhe shërbimeve dhe ato çka kërkon turizmi. Këtë garantojnë përputhim ofertën me kërkesën. Futim me kërkesën. Pra, mendoj që duhet të dali pak më qartë se çfarë studime janë bërë të kësaj natyre dhe çfarë vendimi është marrë nga pikpamja e politikave strategjike. Ku do jetë turizmi shqiptar në 2040,
çfarë emri do t'i vëmë. Shumë e drejtë. Dhe përmirësime natyrisht nga njëri vit në tjetrin ka, sepse ndërtohen hotele, ndërtohen rrugë, përmirësohet sistemi i furnizimit me energji elektrike, me ujë të pishëm, kanalizimeve, edhe gjithë struktura turistike për të ofruar dhe shumë më tepër turizëm malor, turizëm kulturor, turizëm historik, turizëm kulinaristik apo shumë gjëra të tjera, por analiza ishte edhe është apo edhe duhet të jetë çfarë profili dhe strukture ka do ketë turizmi dhe cilët janë llojet e kategorive sociale, ekonomike, me radhë të karivendrisht që garantojnë qëndrueshmërinë e vinë në Shqipëri. Dhe për ta mbyllur ajo që vazhdimisht ne na e bëjnë dhe si sugjerim, është fakti që ju akoma flisni shumë për potenciale dhe mundësi zhvillimi turizmit, ndërkohë që ka ardhur momenti të flitet për produkt turistik. Cili do jetë produkti turistik që ne do prodhojmë dhe do ofrojmë për të konsumuar nga këta turistë. Drejt. Konkret në mënyrë që të njihemi për këtë lloj produkti në artën turistike të rejonit. Një pjesë e këtyre janë pasqyruar në këtë strategji. Problemi ngelet si do zbatohet me etapa, sa konkrete do jetë dhe sa nga këto objektivat madhor në finalin e saj do të realizohet. E drejtë. Atëherë po kalojmë në pjesën e fundit, në pikën e fundit që kemi lënë, po jo më pak të rëndësishme, për shkallëzimin e luftës në linjën e mesme dhe ekonomia joni. Lutem dhe regjis për këtë temë të fundit, i dashur profesor Civici. Në gjykimin tuaj, ne kemi parë përshkallëzim të luftës në linjën e mesme. Ky përshkallëzim apo e prek dhe ekonominë tonë apo ende jemi herët për të parë pasojat e para? Po të kthejmë pak mbrapa 2 vite gjysmë më parë kur filloi konflikti në Ukrainë, pushtimi rusi i Ukrainës. Efektin shumë të mëdha. U bashkuan me efektet e pandemisë COVID-19, u shtuan dhe këto në një moment dhe reflektimi më i madh ishte turbullimi i gjithë tregtisë botërore, rritja e inflacionit, rritja sidomos e çmimeve të naftës, gazit, po edhe të grurit dhe disa ushqimeve tjera, ku jo vetëm Ukraina ishte prodhuese rëndësishëm, edhe vetë Rusia ishte prodhuese rëndësishme, por kanalet tregtare, embargot e ndryshme, sanksionet e ndryshme krijuan një lloj çoroditje të tregjeve që u reflektua pastaj me ndikime direkte. Konfliktin lindjen e mesme tani, para një nuk është i ri, duket sikur bota në një farë mënyrë është mësuar me këto në çdo 10-15 vjet, gjithmonë ka një shpërthim, ka një luftë, ka një vatër shumë të nxehtë. 74, 80, ca, domethënë vazhdimisht. Dhe nyja e ndikimit ka dy elemente. Ka çmimin e naftës, pra mundësinë e furnizimit me naftë dhe me gaz, që nëse konflikti zgjerohet, natyrisht kjo sjell një përshtjellim të madh në gjithë tregjet. Pasigurie dhe rritje çmimit. Dhe e dyta ka të bëjë që kanali Suezit, ngushtica e Hormuzit dhe Merave është linja kryesore e transportit. Ka kalon gjithë tankerat të naftës dhe gjithë po dhe edhe tankerat tjerë edhe të gjithë tregtisë botërore. Është një mënyrë furnizimi i rëndësishme. Dhe ajo që ka ndodhur është se është bllokuar ky rajon, rruga e gjatë në jug të po, me kepin e shpresës mirë dhe me gjithë gjërat e tjera ka shtuar shumë fort kostet. Për momentin, nga shumë analiza që janë bërë, nuk duket që ka ndikim. Nuk duket që ka ndikim sepse akoma nuk konflikti nuk ka shkuar që të preki problemet e naftës. Deri tani më tepër është një konflikt akoma shumë rajonal, brenda Izraelit dhe pjesës rripit Gazës, apo të një pjesë kufitare me Libanin. Por, problemi kthehet pastaj në një luftë me natyrë edhe geopolitike dhe geostrategike, sepse nëse do kufizohet nafta Iranit ose këtyre vendeve tjera, kjo mund të jetë një avantazh për naftën ruse që të mund ta eksportoj, pra do prishë gjithë efektin e atyre sankcioneve, bllokimeve. Atyre pra, për momentin kujdesi është shumë i madh që ky konflikt përveç dëmeve të mëdha dhe natyrës
njerëzore dhe humane, jetë humbura, shohim tragjedi më tragjedi më të paktën nga pikpamja ekonomike dhe financiare të mbahet I izoluar që mos japi këto efekte të tjera. Ka dhe një faktor tjetër që zbut pak efektin e çmimeve të naftës dhe naftës, sepse edhe strategjia e Bashkimit Evropian dhe shumë vendeve të tjera po çon në reduktimin e burimeve të energjisë hidrokarbureve. Makinat elektrike, energjia alternative, energjia e gjelbër, gjithnjë më shumë po zën vend, duke bërë që kërkesa për naftë në mos tjetër më e vogël, pardon, mos rritet, mos bëjë një presion aq të madh edhe për çmimet. Kështu që në këtë aspekt edhe Shqipëria për momentin nuk duket që e mund të preket. Ju faleminderit për këtë, se për gjithë ata që na ndjekin, tash profesor, që kanë mendjen tek çmimi, jo nuk kanë nuk kanë ndonjë element që mund të shohim që ne jemi importues të rangut 3 dhe të 4, ne nuk blejmë në burimet e para, ku është dhe efekti më I madh, po blejmë në burimet e 3 ose të 4 ku në një farë mënyrë amortizohet edhe çështja e shpërndarjes. Profesor Civici, faleminderit që ishit me neve sot në Bullet Point. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim në edicionet e ardhshme.